Si e dallon që e kanë yllin në balë? Po, në fakt, yllin e shohim rrugës. Po, fillimisht vinë, i testojmë, so e kanë veshin muzikor zhvillum, do nëse për me qenë violinist, është kusht i parë me pas vesh muzikor. Do me thonë, piano mund edhe të mos kesh mjaftueshëm. Se përpotën dhe prej ky veshi muzikor është çështje talenti, që nuk e kanë të gjithë? Eksakt, pikresht. Po, është çështje talenti, që mund të them, e ndihmon 10% që të bëhen instrumentist, përqindja tjetër është e tërë hën ylli, ai ylli që pyete më herët, i cili shihet gjatë rrugës, po me që kam përvoj mjaft 23 vjeqare, ndoshta mu më duan një mujdet edhe me po, a e ko atë yllin apo jo, po që faktikisht talenti është fillimisht kusht për violin. Vin, i testoj përmes pianos, so e kam veshin e zhvillum, veshin muzikor zhvillum, pastaj është edhe ritmi është një element shumë i rëndësishëm për muzikën, do me thonë, kur i kanë këto, pastaj veç startojmë, rrugës i shohim edhe të mirat ose... Pra, profesorish, ju jeni të sinqert, po mendoj, në momenti kur vinë dy nxënës që shiko, ky instrument të përshtatet, ti mund të zhvillohesh në këtë drejtim, ose jo. Është e rëndësishme që kjo t'ju thuhet, pra qysh në fillim? Fillimisht, besoj nëse na shohin prindrit e nxënësave të mi, ata tani do të qeshin. Me që ajo që kam karakterizon mu është jam shumë objektive. Me të vërtet jam shumë e sinqert këtë pikë, me që fakti që 15 nxënësa të gjithë janë fitus në përgara, gjithë andej, do me thamë, veç tash 12 i kam në Spanjë, në një orkestrën e Amadeusit, po ndërlidhna prej temës në temë që ti kapim të gjitha. Do me thonë, kjo të regon që fillimisht, vërtet, kam qenë objektive dhe shumë e sinqert me ta. Se, do me thonë, nuk është punë komercializmi kjo. Kjo është muzikë klasike. Du të trajtot vërtet, ta mandush të trajtosh në atë prizmin e artistit, do me thonë që nga fillimi. Jo, këto s'kena fletë, s'kem që ka flasim as ne si pedagog, as prindrit, as vetë nxënësa. Do me thonë, gjithë shka e mira dhe dopsi e keqja në këtë instrument në s'ken shihet. Pra ndaj, qka të flasë më te përveç, beso që s'ja vlenë se, do me thonë, gjithë qka të regon